Frigat e drojet e ndryshme janë aspekte normale të jetës tonë. Kur bëhen të mëlona, atëherë bëhen të tmerrshme. Por se problemi më i madh i joni, a dini cili është? Fakti që ne nuk i besojmë aftësive që Zoti na ka dhënë. Fakti që në shpesh herë nuk dimë me vlerësu ato gjana, realitete, cilësina që ai i ka vënë jetën tonë. Zoti na beson për çdo ditë, na jep mundësi për çdo ditë, na ofron realitete për me ndërtu jetën e me bo mrekullina në aspektet ndryshme, në favor tonin, në favor tjerve, por na mbyllë na shpesh herë. Nuk është një çështje akuzat, por është një qartësi që duhet mu bë me sinqeritet. Në mënyrë që të bindën e se Zoti në ka lanë aftësi nga matë nërishme, në ka besu shumë, pse sepse në donë, e ajtë që të donë të beson, të shënë dorën të në shumë qka, nuk ka frikë, sepse në beson. E na, pse nuk besojmë se jena taftë, e Zoti në ka bë taftë,